Për herë të parë në 47 vjet, Rusia nisi një anije kozmike drejt hënës, në përpjekjen për të bërë shteti I parë që bën një zbarkim të butë në polin jugor, një rajon ku besohet se gjenden xhepa me ujë të akullt. Misioni rus I parë I këtij lloji që prej 1976-s garon kundër Indis, e cila nisi sondën hënore Chandrayaan 3 muajin e kaluar dhe më gjerësisht me Shtetet Bashkuara dhe Kinën, që kanë programe të avancuara të eksplorimit të polit jugor. Raketa Soyuz 2.1 bashkë me sondën Luna 25 u lëshua nga kozmodromi Vostochni, 5550 km në lindje të Moskës, në 2:11 orës lokale. Anija kozmike pritet të arrijë në sipërfaqen e hënës më 21 gusht, siç bëri të ditur shefi I agjencisë hapsinore të Rusisë Yuri Borisov. Tani do të presim deri në 21 gusht. Shpresoj që të ndodhë një zbarkim I butë dhe I saktë në sipërfaqen e hënës. Shpresojmë të jemi të parët. Luna 25 që ka madhësinë një makine të vogël, pritet të operoj për një vit në polin jugor të hënës, ku shkencëtarët e agjencisë hapsinore amerikane NASA dhe agjencitë të vendeve të tjera kanë identifikuar ujë të akullt në disa kratere. Ky mision të cilin Rusia e ka planifikuar për dekada, do testoj pavarësinë e këtij shteti, meqë pas nisjes së luftës së Moskës në Ukrainë, Rusia I ka shkëputur pothuajse të gjitha lidhjet me Perëndimin, pavarësisht rolit të saj në stacionin hapsinor ndërkombëtar. Astronauti amerikan Neil Armstrong është personi I parë që ka shkelur në sipërfaqen e hënës më 1969-ën, por misioni I Bashkimit Sovjetik Luna 2 ka qenë I pari që ka arritur ndonjëherë në sipërfaqen e hënës më 1959-ën.